Po vazhdon sulmi dhe represioni i regjimit kundër luftëtarëve për të drejtat e njerëzit me të drejtën e protestës. Urania Pirovska dhe Mirjana Najçevska, mbrojtëse të drejtave të njerëzit në Maqedoni, janë ftuar në bisedë informative në polici përballë veprimeve protestuese kundër regjimit autoritar dhe të korruptuar. Kryetaria e Komitetit të Helsinkit për të drejtat e njerëzit, Urania Pirovska, ka konfirmuar se është thirrur nga Ministria e Punëve të Brendshme, që nesër me ora 9 të paraqitet në bisedë informative. Më thirrë në bisedë informative, ashtu sikur profesorin Goran Kalajgjev, për kryerje të shkeljes së ligjit gjatë protestave, sipas të gjitha gjasave për gjuajtje të ngjyrës, diçka që unë edhe në debatin në televizionin Telma pranova se e kam bërë. Është e qartë se është në shënjestër Komiteti Helsinki që u hetua këto ditë edhe në mediat proqeveritare, deklaroi Pirovska. Ajo thot se është e drejt legjitime e Komitetit e Helsinki që të përkra revolucionin Laraman, gjithashtu si që është e drejt e qytetarve që të ngjyrosin atë që ju takon atyre. Në bisedë informative më parë ka qenë i thirrur edhe profesori universitar Gordan Kalajgjev, i cili ka marrë dënim prej 50 eurove. Ai është dënuar për hedhje të ngjyrës ndaj institucioneve, nga dispozitat e ligjit për pastërti.